ditë shumë emocionuese kjo, me fjalë të ndjera. Grigel, falenderoj për fjalët edhe për prezantimin. Sot është ditë e veçantë, duhet ta nis me një urim për gjithë të rinj, gëzuar ditën e rinisë. Po mbi të gjitha, nuk duhet harrojmë që si kjo ditë dy vite më parë, një njeri humbi jetën, i riu Klodian Rasha. Për shkak të dhunës policore, për shkak të terrorit të uniformave të policisë shtetit, për shkak të agjentëve të infiltruar dhe për shkak të atyre banditëve që sot kanë penetruar edhe në policinë e shtetit dhe që vetëm para dy ditësh ngritën dorë edhe mbi Partinë Demokratike. Nuk ngritën dorë mbi Sali Berishën, ngritën dorë mbi Partinë Demokratike. Mbi ju, mbi mua, mbi çdo të ri, mbi çdo antar të Partisë Demokratike, mbi çdo opozitar. Por ja ku ishim sot. Titulli i këtij aktiviteti është Rock the Dictator. Këtu këndoi një artist shumë i mirë, Rinisë, po kam përshtypjen rockstar i vërtet sot ishte Sali Berisha.